njerëzit po ta njihnin islamin si duhet. Edhe njerëzit po t'i largonin paragjykimet dhe pengesat që do të thotë i kanë vendosur intereset e caktuara mes njerëzit dhe njohjes së islamit, po të largosh të gjitha këto. Jemi bindur se njerëzit nuk do të dinin me çfarë fjalë apo ti jeni mirë njerëz së feje. Nuk do të dinin se me çfarë fjalë ta lavdrojnë këtë fe. Ta falenderojnë atë që shpalli këtë fe, Zotin e gjithësisë. Para më ndo vëlendruar ne çfarë mësojmë për njeriu. Si mund të jetë ky njeriu pastaj ai që e kërkojmë? Prandaj na mungon ky njeriu. Për shkak se nuk e njohim këtë njeri. Para më ndo për shembull, aja si ka mësuar njeriu. Është dashur një mal i tërë të digjet për ta kuptuar njeriu se baktia ha të pjekur i e gjallë. Çfarë krijes është kjo Allah? Çfarë krijes është kjo? E cila nuk din çfarë han, nuk din çfarë pin, apo nuk din si të veshët. Jeton sikur se kafshë të tjera. Dhe kjo me sheku i kalon kështu. Kjo është verzioni që i tregut kjo është njeriu. Kto studion sot? Kjo është origjina jote. Dhe ne e dim se njerëzit zakonisht do të thotë i referon origjinës për lavdata. Se për shembull zakonisht jemi të parët tan, gjyshit tan, nga se origjina të jap knari. Origjina të jap motiv për të vazhduar më tutje. Origjina të jap vullnet, të jap t'jep një varloj kuptimi kush jeti origina jote. Nërsa ata që dëshruan t'ja hupin kuptimi njëriot dhe t'a bëjnë kafsh por në formë caktuar që vrapon pas epsheve dhe qëlimi kryesori ti është ushqimi dhe pia dhe pushteti si kurse është jeta e maleve dhe pyjeve, apo? Ata në shkëputën nga origina. Në shkëputën nga origina dhe falcë në lidhe me origjina tjera që absolutisht kur s'kemi qenë pjesë e asë origjine, asë nuk mund të jemi. Prandaj, islami si e prezent Kurani, si e prezent njëri. Njëri unë, atër fillim ke fillim i hoqë, me qenë se mendoj që gjithë, po themi pjesë e unë do me ditë. Allahu Azza wa Jalla është kriju si gjithë gjeje. Dhe Allahu te bareke ve teala ka krijuar tokën, qiejt, të gjitha i ka përgatitur. Njëri u ka ardhi fundit, që nga kjo pik e kuptimit nënkuptohet se çfarë ndërimi Zoti ia bëri këtij njeriu. Kush vije i pari, kryetari apo shëptorët? Shëptorët vijnë të parët, punëtorët vijnë të parët. Kryetari, drejtori, shefi vjen në fund. Kur çdo gjë rregullohet, ai vjen në fund. Nga sa shtu i takon. Andaj Allahu xhallahu ala më këtë na dërgoi porosit të qartë. Të gjitha këtu janë shërbimin tuaj, u përgatit për ty. Dhe tash foto ti paramendot të kishtoha njeriu, dërse ende është duke u stabilizuar toka me kodra. Qëfar jetë është e? Paramendot, ende është ajo toka në fazën e ndarës e saj, nga qili. Si kërsa Allah o thot, fe të kënahuma, i ndamën ato dyja, njëra pej tjetërës. Qëfar jetë është e? Nuk të kësë muzit e tante. Të gjithë të Allah e përgatiti. E krijoi Allah o gjelewala. Pastaj, pose e krijoi, krijesat e Allahut azhajal që ishin shumë më të njohura, shumë më të ditura për Zotin. Dhe për gjë që rëzën se Adem e Lisan, Allahu te bareke ve teala u allama Adem el esma'a kullaha. Allahu këti njeriu, o njeri, shiko kush jeti. Allahu xhallahu ala jamse njeriu të gjitha emrat. Çfarë nuk kupton të gjitha emrat? Allahu xhallahu ala jamsoi njeriu kuptimet e emrave. Jamsoi se nuk ke nevojë të pritesh që të digjet mali e të kuptosh se mishi i lopës hahet i pjekur e jo i gjallë, s'ke nevojë. Të mëson Allahu që nga dita e parë. Domethën kuptimet hoxh. Edhe kuptimet, jo vetëm thjesht emrat si emra. I padyshim kuptimet, padyshim. E mësoj çfarë është lumturia. E mësoj çfarë të mërzit ty. E mësoj çfarë është dhimbja. E mësoj çfarë është mëshira. Këtë jam mësoj Allahu xhallahu ala. Të gjitha këto jam mësoj.